shumë më kanë pyetur dhe pyesin çfarë është ushqimi sandwich. Sandwich është një fjalë sanskrite, do me thënë e pastër. Ushqimet sandwich që këshillon dhe rekomandon yoga janë qumshi dhe nën produktet e tij si kosi, valla, gjiza, hira, gjalpi, gjalpi shkrir, djathët, po mundësisht të freskëta. Këto hyn të ushqimet sandwich. Të gjitha grurat, gruri, misi, të shëra, thekra, që kanë edhe barngrënësit, hyn të sandwich. Grosha, thjeshtësa, bizelet janë sandwich. Frutat, perimet janë sandwich, përveç se qepa, udra që janë shumë të koncentruara, shumë të përqendruara, ato nuk duhen përdorur. Arat, mjalti, sheqeri, kallami i sheqerit apo brown sugar që i thonë, sheqeri natyral. Të gjitha këto hyn të sandwich, ushqimet, prodhimet, frutat që janë të thinës, të zonës janë sandwich. Ngrënia me kujdes, e pak me vëmendje, jo të hash me bollik, me shumicë të madhe. Edhe kjo hyn të sandwich. Pse i vënë si jogës saj? Për arsye se ushqimi, masa më e madhe e ushqimit, po themi 90% del jashtë. Çfarë ham del jashtë? Ajo 9% që bëhet trup, kurse ajo përqindja sublime bëhet mendje. Pra, nga ushqimi krijohet mendja, mendimet, truri, që është shumë i rëndësishëm dhe jogut i vën shumë rëndësi mendjes, se duan të përqendrohet që të shkojë te shpirti. Aq më shumë që ushqimet sandwich, jo që qetësojnë mendjen, po bjerë një paqe të tillë, ja, si ky liçene që jemi ne këtu, që kur është i qetë, reflekton atë mirësinë, lumturinë, shpirtin që kemi brenda vetes, perëndim. Pra ushqimi është shumë i rëndësishëm. Aq më shumë që ushqimi, nëse nuk tretet shpejt vetvetiu, atëherë jo vetëm që rëndon stomakun shumë, po për të tretur ky ushqim, për shembull vazhdim mishi apo një ushqim i ndënjur, do harxhohet shumë energji për të tretur. Dhe kjo energji që quhet amrita, që ndodhet, thon jogut, në çakrën e sipërme, edhe ky lëngu konsumohet tash nga stomaku për të tretur këto. Prandaj ne na vjen gjumë, po shikosh Luhanin, flet 20 orë. Lodh shumë ushqimi. Pra ta merr pranën, ta merr energjinë, të jep mendime negative, të kthehen në dembel. Këto ishin ushqimet sandwich. Ushqimet që nuk duhen përdorur, tash peshku, pula, veza janë të ndaluar, nuk janë sandwich, por hyn në një kategori më të ulët, që quhet rajas. Kurse ushqime më koha më të ulta, që quhen tamas, ignoranca, janë mishat e ndryshëm, alkooli, drogat, gjitha këto janë shumë negative. Pra shumë pyesin për vezën, edhe ajo hyn tek rajas, nuk është sandwich, por është kategori pak më e mirë se tamasi. Kjo është i parit. Ajo surtjashë mund ta përdorë shumë i mirë, me orizin e brown rice, me pak sheqer natyral, kaf, me pak qumësht. Është ushqim special për jogut, bie në qetësi trupin, mendjen dhe është i fokusuar i personi që përdor këto ushqime, është në meditim, si me të kalon lehtë në meditim. Meditimi është kur s'ke asnjë mendim. Gjithashtu grurat e ndryshme këto që bën një ashurja, miellin organik me krunde, këto stimulojnë edhe zorët, në mënyrë që mos kesh probleme si kapsliku, mbjellën ato papastërtitë në zor, fryja stomaku. Shpeshherë ajo fryja stomakut nuk është vetëm nga dhjami, por është nga papastërtitë që mban zora. Zora është 12 metra, dhe ajo fryet me mbetje, duke lënë vetëm një brim të hollë me kalu ato jashtësinë. Pra ne këto ushqime sandwich ndihmojnë shumë për shëndetin fizik, për paqe mendore dhe arritje shpirtërore. Edhe Bhagavad Gita, Krishna e sqaron që ushqimi është shumë i rëndësishëm, edhe jogut i vë rëndësi. Pra kjo ishte me pak fjalë ushqimi sandwich. Faleminderit, Zoti ju rujt, paqe, shëndet, begati dhe të gjithë të lirë nga vujtit, të gjithë të lirë nga problemet, të gjithë të paqe, dashuri.
Amin.